vjen kjo në këtë fushat atëherë? Si vjen kjo në këtë fushat përballë? Gjithë historia është përshpamur ballafaqimin. Nëse ai futet në zonën e ballafaqimit, domethënë në zonën e bilancave, atëherë do dalë shumë keq. Dhe një ndër arsyet për të cilin ai e ka hequr dorë edhe nga ajo fushata shumë e madhe që ka bërë në të gjitha zgjedhjet e tjera, domethënë ata kanë qenë perfekt në këtë lloj skenari, kanë hequr dorë për shkak se kanë shumë të pamundur të flasin me qytetarët ose të ballafaqohen me qytetarët ose të ballafaqohen me alternativën tjetër për shkak se nuk kanë bilanc. Dhe është shumë e çuditshme kjo gjë, për shkak se ata kanë qenë në pushtet. Janë në pushtet, domethënë ishin në pushtetin lokal, domethënë vazhdojnë të jenë në pushtetin lokal, kanë gjithë pushtetin lokal. Kanë edhe pushtetin qendror dhe në fakt veti e programit ose veti e premtimeve është veti e opozitës. Domethënë opozita premton. Qeveria bën bilanc, qeveria ato domethënë kanë bërë këto gjëra dhe përderisa i kanë bërë këto gjëra më jepni votën. Nuk në fakt si e shep Çubandov? Në fakt si e shep Çubandov? Tani po pikërisht kjo s'po ndodh domethënë. Nuk domethënë qeveria nuk ofron bilanc, nuk ofron ballafaqim me qytetarët, i ka ikur fushatës përballë. Çfarë janë fushatat politike? Fushatat politike janë është zona më transparente e politikës, fushata. Ti du të dalësh përpara qytetarëve dhe du të rreshtosh disa premtime, disa bilance, disa suksese ose disa realizime që ke patur kur ke qenë pushtet ose premtime kur je në opozitë. Dhe du t'i thuash qytetarëve, qytetarët, unë kam këto gjëra, me votoni për këto gjëra. Dhe qytetari du t'jetë në gjendje për të verifikuar tek premtimet e opozitës apo bilanci i pushtetit për të zgjedhur me votën e tij. Dhe ky është si thua procesi zgjedhor i drejtë dhe i lirë. Në qovë se njëra palë ikën për i këti procesi, do të thotë se nuk kemi më votë të drejtë të lirë. Do më dhënë, ti ke hequr mundësinë qytetarit për të zgjedhur mbi disa argumenta ose mbi qeverisin të ose mbi përgjimit për qeverisje. Nisëm nga kjo, me qëfar po luet, pse është ndryshe kjo fushat, pikërish në këtë kuadrë? Kjo është proces ka bilancë. Nuk ka bilancë, do të thonë. Sa po e tha Romiri që janë një numër shumë të madh bashkisë falimentuara. Dhe bashkimi dhe falimentimi i bashkive ka ardhur për shkak të keq menaxhimit të ardhurave. Një pjesë për shkak se ato të ardhurat që mblidhen përdoren keq, domethënë përdoren ashtu siç i përdor qeveria, edhe pushteti lokal, dhe një pjesë pse nuk i mbledhin. Përkundër